në shkres ne kemi vullnetin e qartë të presidentit për të mos marë pjesë dhe për të mos ju bindur asaj që është detyrim për komisionin e të marë, të thiret dhe të dëgjohet. Sigurisht, kodi procedurës penale i parashikon mjetet për ta bërë të mundur prezencën me forcë. Ky president nuk ka karakter. Mua më kujtohen në ngjarje të viteve të shkuara, kur ky president pozitën e kryeministrit në atë kohë, e mori me dhunë Mr. Depulesën. Myslimit mund t'i kujtohet, se edhe Myslimi është këtë deputet e vjetër. Ashtu si që Berisha e ka marrë këtë me dhunë në 94 në ngjarjet e Poliçanit. Ky veç të tjerave akuzohet nga materialet që na janë servirur për thirrje me dhunë. Dhe shpjegimet që dha zonja Bushka, por ne duhet të shfaqim vullnetin tonë. Ai duhet të thirrur me dhunë. Kështu që ta votojmë këtë propozim. Do të kemi një mbledhje të ditës së nesërme, hapa të cilët na i kushtëzon në mënyrë strikte ligji për komisionin e timor dhe rregullore e kuvendit, pastaj do të kemi një mbledhje për raportin paraprak, që pas diskutimit, nëse do të mbyllet nesër diskutimi, do të caktojmë ditën për raportin paraprak, dhe brenda afatit të vendosur nga seanca plenare nga kuvendi, ne duhet të dorëzojmë raportin përfundimtar.